duhet ndalen pak të kjo e Kosovës që thoshte edhe me të drejt gashi. Nuk e di, po, kishtë diçka për të këtë po, e se pashto. Sigurisht që unë mund pajtoj me atë që e thoni ju, por besoj që ata që na shofin e din, që ne nuk kemi qenë luft me Shqiprin, ne nuk kemi qenë luft me Macedonin, as me Malin e Zi, dhe amas një shtet tjetër përveç me Serbinë. Serbia ka qenë okupatore, cila vrau më tepër se 15 qytetarë. Po, qytetar, në bashkimin Europian? Kur futemi në bashkimin Europian? Shumë shkur. Ajo është, do të përzidjem edhe me atë. Por, jashtë kësaj, nëse ju tani për afërsisht duhet 2 orë, do të të vemi dirin kufirin me Kosovën, dhe farelet mund të shreni aty ma une që presin me orë të tëra, dhe askush në bashkimin evropian asit do të mendonte nëse ne do të kishim në nënshkrimin e 2 kryeministrave për qarkullimin e lirë të mallrave. Ne edhe ashtu e kemi qarkullimin e lirë të qytetarve me letër njoftime, kështu vijun në Shqipëri dhe besoj që edhe ju mund veni Kosovë pas një problem. Por e qartë, për sa i përket të shkëmbimit të mallrave. Jemi prapë në diçka që është përbashkë në rajon, besoj që e kuptoni pyetjen time. Pra unë pretendoj që duhet të jesh hapësirë të përzgjigjem. Jo, dakor, pa dashur të ndërpres, po ajo që unë edhe ti mundem të qarkullu edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë dhe në Maqedoni me letër njoftime, gjë që është krejtësisht okay. Teksojeni që është diçka e rajonit, nuk është midis Kosovës dhe Shqipërisë. Po nëse ne shkojmë në kufe dhe i sheni maunet duke prit me orë të tëra, që i bie që qarkullimi i mallrave duhet realizohet brizmën ti me spaku apo fillimisht në mes të Shqipërisë dhe Kosovës dhe pasaj nëse është e nevojshme, nëse është e mirë, nëse dikush e percepton që mund të ndodhë në situatat të tila, të bëhet edhe me shtetet të tjera. Por jo Edi Rama që fletë, do të thotë për këtë bashkim të shteteve të cilat do të qarkullojnë mallra, qytetarët do të lëvizin pa barjera, kur këte nuk e bën fare me Kosovën. Do të thotë këte po e them e unë që le të bëhet fillimisht me Kosovën, pastaj ne të mendohet për shtetet e tjera. Po vetë që deri më tani e dini që ka pas taksa edhe për libra, se për çumsh edhe për gjëra të tjera ka ende. Zoti Gashi, qarkullimi i mallrave është thjesht sikur me çdo shtet tjetër në raport mes Shqipërisë dhe Kosovës. Prapë si u përqet asaj që thash unë. Unë nuk ju kundërshtova në atë çka ne shqiptarët duam. Ne unë dhe ju dhe si Dorela dhe shumica e shqiptarëve lidhur me marrëdhënien dorën e neve treve. Ktu është problemi. Jo. Konkretisht për atë që ju thash më herë. Pra, së është në dorën e treve, po kush e ka këtë problem? E ka Perëndimi dhe ne Perëndimit jo vetëm që i detyrohemi, por i kemi dhe zgjedhje geostrategjike. Po Perëndimi nuk na ndalon neve që të kemi liri qarkullimi të mallrave në mes Kosovës dhe Shqipërisë, dhe anasjetas pa kur far taksash. Kush na ndalon? Zoti Gashi, gjeni normë bashkimit evropian që neve na ndalon. Shiko, me shumë dashamirësi, ajo që po mundosh ato është që ne shqiptarët mund kemi dëshirë shumë më tepër se sa lirimi i qarkullimit të mallrave, shërbimeve dhe njerëzve. Po do të vijë ajo një ditë, bashkimin mes shqiptarëve, bashkimi i Kosovës me Shqipërinë do të vijë në ditë. Pra, besoj që do të vijë nesër, as pas nesër, po një ditë do të realizohet kjo. Pra, besoj që nuk kemi kundërshtim lidhur me dëshirat që ne mund kemi si shqiptarë. Jo, mundoj është realitet. Po dëshira pra është realitet. Çështja është që ne nuk ekzistojmë, ju a thash, ne nuk ekzistojmë në një vakum gjeostrategjik, në një vakum gjeopolitik, ndjes. Nuk jemi pra, në po akvarium. Besoj që ju jeni dakord që nëse ne bëjmë lëvizje që ngjallin dyshime gjeopolitike dhe Serbia dele thot Shqipëria po bashkohet me Kosovën, ne japim kartën që ata shpresojnë. Serbia ngordh për këtë kartë. Ata ngordhin që ne të japim sinjale jo që Serbia, që pas ne jemi Rusia kundër... nuk mundet me ndalu, sepse do të vijë koha për bashkimin mes Kosovës dhe Shqipërisë. Faktikisht Kosova do të thjesht Shqipërisë me qenë se dyrë të ndoshme. Unë besoj që ne do ta bëjmë brenda bashkimit evropian. Dhe kjo do të ndodhë. Zoti Gashi, se po m'pëlqen shumë diskutimi me ju. Ajo që unë po them është, edhe unë besoj që kjo do ndodhë, por unë besoj që kjo do ndodhë brenda bashkimit evropian. Unë po pajtona me ju plotësisht, po unë po them që ne sot nuk duhet të japim qasje në territorin e Kosovës dhe të Shqipërisë, Serbisë e cila ka qenë, dhe është faktikisht një Serbia Miloševićit. Ju besoj që e dini me qenë se profesioni juj, sigurisht që për shkak profesionit juj keni njohuri me siguri edhe ma shumë se unë, po ju e dini kush është presidenti i Serbisë. Është një kriminal i luftës, është një ministër i Miloševićit. Thjesht është i tillë, sepse ka qenë në pozitë të tillë, do thotë një ministër i Miloševićit, i cili vjen në Shqipëri, po pak më vështirë ka në Kosovë për me ardhë, përveç kur i lejohet për arsye të caktuara, si në shtëpinë e vet. Do thotë për ne, për ne shqiptarët e Kosovës kjo është fyrje. Dhe ne mendojmë që raportet ndërkombëtare, pritja e tillë e Vučićit, e presidentit të Serbisë, në mënyrë kaq pompoze nga autoritetet e Shqipërisë, për ne shqiptarët e Kosovës është fyrje. Thjesht.
sepse nuk mund të përgdhelet po, ministrat e Kosovës e takojnë në Bruksel për bisedime, çka nuk mund të përgdhelet një kriminal i luftës, një ministër i Miloševićit dhe të fyet për shembull presidenti ajon, Vjosa Osmani, e cila nuk pritet në mënyrë protokollare në kohën kur ka qenë ushtruese detyrës së presidentes. Unë besoj që në prizmen tim, po asnjë shqiptar në Kosovë nuk e konsideran që Edi Rama nuk punon për Kosovën. Mirë po, prapë thëmë që atë energji që e ka, atë energji pozitive duhet të shpenzoj pak më tepër në raporte të normalizimit, të spaku, apo të avancimit, të lirisë qarkullimit të madhrave, sepse njerës dhe me dashë nuk mundet mindalë. Po jo që për shembull i shef ato neve na dhamin, do thot ato çasje që i ka në raport me Vučićin janë thjesht të papranueshme për ne. Që të dal në temë dhe në atë që un kuptoj, ju po thoni që në këtë samit të Prespës Rama mund të kishte rezervuar një pjesë të fjalimit të tij dhe Kosovës. Me siguri që po, po un po flas. Po bëri përshtypje kur mbaroi fjalimin në Rama, pati një flas për shembull edhe për pritjen pompoze, për pritjen që ja ka bërë në të kaluarën, jo aq larg presidentit të Serbisë që për ne është e pakuptueshme. Sigurisht që janë protokollet shtetërore, sepse s'mund ta injorosh as një diktator, s'mund ta injorosh as kënd tjetër, sepse ai përfaqëson fatkeqësisht shtetin e Serbisë, por jo që të ketë fatkeqësisht veprime të tilla që për ne është fyese. Ka pasur një fjalim të Ramës ku përdor dhe një fjalor jo shumë idejnë në gjuhën angleze, ku flitej për Kosovën me një what the, ku bë shumë virale në atë periudhë. Nuk ka qenë ajo, me sa mbaj mend, ka qenë lidhur me një pakënaqësi po ndaj bashkimit evropian. Në mos gaboj, që nuk ka lidhje. Shikoj, çfarë tjetër që mbori përshtypjet të ta të qartësoj vetëm një gjë. Unë kam qenë tek këshilltar në Ministrinë e Jashtme, dhe madje nuk ka nevojë as të jesh këshilltar në Ministrinë e Jashtme ose të kesh qenë për të ditur që Kosova është pjesë e agjendës së politikës së jashtme të Shqipërisë. Nuk besoj dikush që e mohon këtë. Pikërisht. Pra, ajo që dua të thoja është që agjendë e politikës së jashtme të Shqipërisë nuk është Serbia. E kupton? Pra, është Kosova që do të thotë është interesi kundërt i Serbisë, dhe ne jemi jo krenar për këtë, po e ke parasysh edhe emocionohemi dhe jemi edhe kështu duhet të jetë. Kështu që me atë që ajo që dua të them është kjo, që nuk mund të kapemi te protokollet zyrtare, të cilat nuk mund t'i ndryshojmë. Ashtu siç kundër nuk mund t'i vëmë as bllokada Serbisë që edhe ajo të ecë në integrimin, në bashkimin, në integrimin në Bashkimin Evropian, pavarësisht nga dëshirat tona, po them çfarë na lejohet dhe çfarë na lejohet. Ashtu siç kundër nuk na lejohet që ne ta heqim Vučićin nga presidenti i Serbisë, sepse nuk e kemi këtë drejt, as ju, as unë, as gjithë shqiptarët bëhen bashkë. Pra, janë disa gjëra që nuk mund të mbasim kohë duke u marrë me këto gjëra dhe të krijojmë përshtypjen sikur tani Shqipëria na që nga bër pro serbe dhe kundër Kosovës. Gjë që kretës ishte kundër tash. Ju mendoni që t'ja hapim ne dyrt edhe në Kosovë dhe në Shqipëri Serbisë dhe t'i themi welcome, mirëseardhë. Çfarë po këshillon? Ju po këshilloni që të shkelen protokollet. Pra kur të vi ose hajde ti nuk e di. Bëjmë hapa mbrapa pastaj në kuptimin e ata të ri që kanë lidhje në Shqipëri, por posaçërisht ata në Kosovë që i kanë 22 vite, do të thotë që nuk kanë pa, fatmirësisht nuk kanë pa luftën, nuk kanë pa krimet që i ka bërë Serbia në Kosovë. Unë mendoj që për ne të tjerë ne nuk i kemi harruar dhe nuk i harrojmë kurrë. As duhen harruar. Duhet, por shqiptar, ne kemi pas rastin e Gjermanisë dhe Francës. Blezave të ardhshme. Po pas 22 viteve, jo, po pas 20 viteve që ti hapet territori i Shqipërisë, sepse Kosova nuk do të lejoj këtë, as sa ka fuqi, Serbisë, një shteti që ka kryer gjenocid në Kosovë, ne nuk e pranojmë thjesht. Edhe mund dikush ta luaj rolin që jo vetëm që mund të jetë kryeministri i Shqipërisë, por më shumë se të jetë ndoshta personi kryesor. Edhe në Ballkan, po sa i përket neve këtu në Amerikë, nuk do të ndodhë. Të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët ne si shqiptarë detyrohemi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës shumë mirë thonë. Edhe presidenti i SBA-ve Joe Biden letrën e parë që ia dërgoi Serbisë, këti kriminali, do thot, këti udhëheqësi të Serbisë, këti presidenti i Serbisë, tha që përfundimi i bisedimeve duhet të jetë njohja e ndërsjellë. Po jo, por këtë gjenocidin. Të njëjtën letër na dërgoi edhe ne presidentit sot. Vetëm nëse mediat e kanë raportuar keq. Nuk kanë shkruar, jo jo. Palmer tha, paktën e kanë lexuar në media shqiptare, nuk marr përsi për sa i përket saktësi se nuk shkova ta. E kam lexuar në shumë të tjerë. E kam lexuar në shqip, e kam fjalën, nuk kam parë deklaratën as anglisht as kështu. Dhe si që raportohe nga media shqiptare, thoshte që ajo, Kosova është në të drejtën e saj që ta padis Serbinë për gjenocid, po duhet të ketë argumentet. Dhe ajo që unë po them është që ne si shqiptarë mund kemi dëshira që t'i vëmë pikat mbi ashtu siç ne i ndjejmë dhe siç ne besojmë që ka ndodhur, dhe sërish edhe Palmer ka konfirmuar që jemi në drejtën tonë. Sigurisht. Por mesazhi i Shteteve të Bashkuara, se s'bëhet fjalë për ai është një diplomat i lartë,
është që diplomacia, ju jeni dhe jurist, shërben mbi kolona dhe mbi rregulla juridike. Po. Kështu që ne mund të kemi dëshirë shumë gjëra, por duhet prova për gjenocidin që ka kryer Serbia në Kosovë. Pra, ajo që po them është që kemi kujdes sepse nuk ecim dot vetëm me edhe unë me këtë s'dua të them që un besoj që Palmer ka të drejtë dhe çfarë duhet bëj Kosova, sepse marr përsipër është gjë që shkon përtej njohurive të mia. Por po them që duhet bëjmë kujdes sepse siç e thash, ekzistojmë si komb dhe si shtete që jemi jo në një vakum, por në një mjedis. Rregullat ndërkombëtare po thonë se duhet të jemi zbatuar në një mjedis juridik, në një mjedis gjeostrategjik, gjeopolitik dhe duhet të jemi lojtar të kujdesshëm të kësaj loje dhe jo vetëm emocional dhe jo vetëm të themi ato gjëra që ne dimë që emocioneve sepse njerëzit janë vrarë para 20 vjetëve dhe janë vrarë para 220 vjetëve. Dhe jo të themi vetëm gjërat që ne e dimë që njerëzit u pëlqejnë dhe pastaj të shikojmë Shtetet e Bashkuara që na tërheqin vëmendjen për më tepër pjekuri. Shtetet e Bashkuara faktikisht kërkojnë prej Serbisë që ta njeh Kosovën dhe është e qartë, po janë dhënë shënjestrat, janë dhënë faktikisht pika të cilat duhet të zhvillohen bisedimet. Më herët ne nuk i kishmi këto. Ata që udhëheqin Kosovën më herët, e që fatmirësisht nuk janë ma, shkonin me dur në xhepa, do thotë në Bruxelles, dhe flisnin gjëra prej teknike deri në politike, deri në ndryshim të territorit.